Prestigj duron spektakl në premierën e tyre në UEFA Champions League. Ekipi Fatmir Hysenbeliu tregoi një formë fantastike në sfidën e parë në grupin B, duke çmontuar Parka Kent me rezultatin e pastër 3-0. Kampionët e Shqipërisë në mini futboll dominuan kundërshtarin e tyre britanik në çdo aspekt, duke mos e vënë asnjë moment në dyshim fitoren. Pasi fillimit të vrullshëm, Prestigj kaloi në avantazh me një aksion model të finalizuar nga Erti Hysko, me një godinë të bukur nga distanca. E njëjta histori dhe në pjesën e dytë, ku sërish nga një aksion shumë i bukur, Albi Dajti konvertoi në gol një asist perfekt me thëmbër. Një gol për katalog që i dha më shumë gjyra këtij suksesi. Kompletoi tripletin e Prestigj në UEFA Champions League e Rat Mërtiri.